Vrasjet në Fier dhe Vlorë kanë lidhje me konflikte të vjetra kriminale, kur e prokurori Adriatik Lalla thot se në këto dy qytete ka një numër të lartë vendime shpafajsie nga gjykatat, por përgjegjësit duhet kërkuar në radhët e prokurorëve. Nga analiza statistikore, e rezulton një problematik në rritjes të procedime penale për të cilat vendoset pezullimi i hetimeve, kryesisht kjo për shkak të mosbulimit të autorëve të veprave penale. Dhe më të theksuar këtë problematik, konstatojmë se është në prokurinë e rrethit gjyqësor Vlorë, kryesisht edhe për ngjarje të rënda kriminale, për vepra të rënda kriminale, që lidhen ose shumti për kultivimin e dhëmbëve narkotike. Dhe pse nga anë e strukturës të tjera shtetërore, të policisë shtetit, janë ndërmarrë disa raste në këtë zonë operacione për shkatërimin e lëndë narkotike, është e domosdoshmë që veprimet e policisë shtetit janë të koordinuara edhe me prokurorinë e këtij rrethi, me qëllim për evidentimin dhe vënien përpara përgjegjësisë ligjore të gjithë atyre shtetasve që kryejnë këto veprime të kundërligjshme. Nga Vlora, gjatë analizës vjetore të organit të akuzës, Lalla ka kërkuar që mos të ketë zvaritje të proceseve dhe gjykimi për rastet e dokumentuara të mos vonohet. Lalla ka kërkuar që të ketë kontrole intensive mbi prokurorët për rastet e pafajsisë. Një ditë më parë në qytetin e Vlorës ishte ministri i brendshëm i cili tha se gjykata dhe prokuroria duhet të ecin paralel me policinë e shtetit.